Te North Outdoors do të gjeni dyert nga më të thjeshtat e deri te ato më luksozet. Ktu punohet me pasionin dhe kujdesin më të madh. Pronarët shqiptar mirëpresin porosit. Janë jo vetëm të bukura, por edhe të sigurta këto dyert, një derë siç duhet për një shtëpi ëndrash. Jeni pronari një shtëpie apo ndërtues dhe doni të rinovoni ose ndërtoni nga themelet, North Outdoors prodhon dyert të cilësisë së lartë me porosi. Lënda e parë përpunohet nga mjeshtrat e drurit me makineri bashkohore. Dyert shiten me çmime fabrike.